Balist Morinan Rezik, ja çfarë ka bërë Lorik Cana. Ish kapiteni legendar i kombëtares shqiptare, Lorik Cana, nuk ka mundur të qëndroj indiferent për rastin e balistit. Ai ka bërë thirrje për lirimin e Ismail Morinës pas lajmit se ai mund të ekstradohet në Serbi. Nëpërmjet një statusi në Instagram, Cana ka shkruar, liri për balistin.